Ja si duket sot Klodi Big Brother 3. Ai ka qenë një nga banorët MNZ të gjitha edicioneve të Big Brother. Bëhet fjalë për Klodian Çela, ish banori Big Brother 3, i cili u bë i njohur për shkak të prirjeve të tij homoseksuale. Tashmë ai prej vitesh jeton dhe punon në Itali. Por këtë herë është takuar me një personazh të për të njohur. Bëhet fjalë për ish kapitenin e kombëtares shqiptare të futbollit Lorik Cana, cili ka publikuar një foto me të në rrjetet sociale, ndërkohë që ndodheshin të dy në stadium.